Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me Fatmir Merkoçin, një ndër protagonistët e viteve 90. Zoti Merkoçi, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirëmbrëma. Jesh ju gjeta të juve. Kan kaluar për ftesën një herë. Kan kaluar plot 25 vjet, do të thonë që nga 20 shkurti, kur ju edhe u plagosët në atë demonstrim. Si e kujtoni pak a shumë atë ditë dhe si e lidhë me ngjarjet e sotme, sepse ju gjithë saj kohë keni qenë edhe aktiv në përmjet analizave. E, 20 shkurti. Është një ngjarje që sa herë ta kujtosh, aq herë të ndjell emocion për një fakt konkret, pasi është data e shkëputjes popullit ton nga diktatura, jo vetëm verbalisht, po dhe realisht. Është një datë të cilën kam qenë protagonisti dhe udhëheqësi i asaj demonstrate. Dhe si till, normal do godisesha nga i sistema, si që godita duke u plagosur me 20 shkurt si për pjedestalit të diktatorit. 20 shkurti ishte më i thjesht, më konkret, më i lexueshëm, sepse ishte një revolt popullore, ishin hapat e para të demokracisë, dhe shpresa dhe besimi ishte shumë i madhë. Gjatë 25 vjetëve ka kaluar në një tranzicion të tezë gjatur, po jo Shqipëria, po më tepër mund them se në tranzicion është politika shqiptare, se sa Shqipëria, pasi është kjo politike e cila çdo ditë po tregon se nuk është një politikë e cila sjell zhvillimin e vendit, por është një politikë klanesh, konjunkturash. Dhe një politikë e cila jo rrallëherë kam thënë që ka parimet e Katovicës. Vazhdo në zbatojt Katovica si pas jusë, Merkoçi? Nëse do shofim dhe do ledzojmë atë që farë, jo Katovicën në Katovicë, po atë që Ramiz Alia ka shprehu në mbledhjen e Byros Politike, themi se vazhdo. Vazhdo sepse ekonomia është e ndërtuar në duart e atij klani që vitet 90 kishin pushtetin politik dhe polenin pushtetin politik, ju drejtuan pushtetit ekonomik. Është kë pushtetit cili herë në hije dhe herë në dritë në shfaqet në të gjithë aspektet e jetës politike, ekonomike, kryesisht, por edhe tek ajo që quhet kontrabanda në Shqipëri. Rasti fundit i nipit të diktatorit tregoi qartësi se lidhja me botën e krimit dhe botën e krimit që ndodhet për te kufive Shqipërisë është e lidhur pikërisht me këto lloj njerëzish, me këto lloj klanesh. Politika jonë si duket nuk ka arritur akoma që të kuptoj dhe të drejtohet drejt vlerës, drejt kontributeve dhe drejt njerëzve të cilët kanë nivelin intelektual dhe profesional për ta drejtuar këtë vend. E thënë më ndryshe, do të thoja që nëse mungon vlera në një parti, atëherë do kemi gjithmonë vetëm eksponent të eksportum. Dhe nuk do të mbrojnë atë lloj ideali që ne kishim në vitet 90. Ideali kryesor i atyre viteve ishte ta bëjmë Shqipërinë si Europa. Fatkeqësisht, Shqipëria jo që s'është si Europa, por është vite shumë mbrapa Europës. Pamërsisht se politika jonë kërkon
në mënyra të ndryshme të tregoj se ne kërkojmë të bashkangjitemi Europës, të bëhemi Europës, por asnjëherë nuk ka treguar se ne Europës mund të bashkangjitemi vetëm ekonomikisht. Dhe pastaj duke qenë një vend me një ekonomi të fortë, të qëndrushme, atëherë mund t'i drejtohemi edhe Europës, ose Europa pastaj është detyruar të na pranojë gjirin e saj. Është një tranzicion i gjatë, sipas ju zotë. Tranzicioni është shumë i gjatë dhe fatkesia ndodh në atë pikën që nuk po mbaron, por më tepër po thellohet ky tranzicion nga viti në vit, duket sikur më tepër hecën drejt negativitetit se sa asaj që është pozitive. Viti 97 ishte viti i cili Shqipëria psoi një traumë. Mas kësaj menduan se shqiptarët menduan se do të rregullohesh dhe do të bëhesh mirë, por ishte po kjo politikë e cila i zhgënjeu me premtime elektorale boshe dhe në fund fare nuk morën asgjë. Me sa duket, politikanët tanë kanë më të letë të gënjejnë se sa të thonë atë çfarë është vërtet. Mi po është ngulitur dhe në popull, si duket kjo puna e gënjeshtër, si sa më shumë gënjesh, aq më tepër je i besueshëm. Dhe aq më shumë merr vota. Rasti fundit, ku e kam dëgjuar shpesh herë, që thonë që u dhan 1 milion shuplaka, them se është një fryrje shumë e madhe, jo pse nuk morën aq vota, por mënyra e sistemit elektoral ishte e atill sa nuk mund të garantosh se këto vota ishin vërtet, ose kjo fitore është reale, apo është një fitore e sjellë mënyrë matematike. Kjo bëri që Shqipëria të marrë një ngjyrim politik tjetër, një ngjyrim të cilin shqiptarët në vetvete nuk do ta donin. Edhe sipas dëshirës së tyre apo traditës së tyre, sepse nëse në 90-ën po marr brezin i cili ishte më i riu, që quheshin ose siç quhet lëvizja studentore e 90-s, pra ishte 20-22 vjeçar. Në atë kohë, 18 vjeçar, dhe sot, mas 25 vjetës, janë 50. Nuk është e mundur që këta njerës që unë ngritën për të ndryshuar sistemin, do votojnë atë sistem të cilin kërkuan të arrozojnë. Është nonsens. Kështu që, them se nuk është një fitore e cila e ka sjellë pushtet Partinë Socialiste realisht. Është një fitore e cila nën rrogoz fsheh shumë gjëra tjera. Kjo bëri që edhe gjendja ekonomike sot të vazhdoj në këtë lloj ritmi, në këtë lloj ngushtimi të hapësirës për të hecur përpara në zhvillimin ekonomik të vendit. Shohim se gjatë gjithë saj kohe, një vit e gjysë, dy vjet gati që kanë ardhur në pushtet, po shohim që ekonomia po shkon drejt rënies më të madhe, ka një papunësi e cila është e frikshme nëse do jepet reale, ka një deficit buxhetor. Mos gabojmë, para 10 ditësh u keni botuar një artikull me titullin Kur hesht populli, domethënë qeveria e ka të lehtë qeverisë, për shkakun çfarë keni në kuptuar me të? Atëherë, në sistemin demokratik funksionon në pozit opozit, e cila quhet sistemi politik i vendit. Ndërsa demokracia është pak sa më e gjerë. Këtu janë shumë shoqata, organizata, bile s'ka disa individ që marrin edhe përsi për të cilësojnë veten si udhëheqës
shoqëri civile. Një term i cili nuk përputhet fare me asgjë. Ajo që i mungon shtylla kryesore që i mungon këtij vendi është sindikalizmi. Duhet të kujtoj dhe të sjell në vëmendje që në vitin 91, në marsin 91-shit, u organizua dhe u bë, filloi organizimi dhe u krijua sindikata e cila ishte e krijuar në janar, pra atëherë mori formën më të mirë dhe arriti që të ngrejë një popull të tërë, si shkohet greva përgjithshme e vetmja në historinë e 25 viteve, e organizuar nga sindikata dhe jo nga partitë politike, e cila bëri të mundur rrëzimin e një qeverie, krimin e një qeverie stabiliteti dhe ndryshimin, ose më mirë të themi pregatitjen për të ardhur pushtet e djatha shqiptare. Aktualisht mungon dhe është fatkesi për këtë popull, i cili për interesat e tij, siç është rritje taksave, dritave, e çdo lloj fenomeni ekonomik, nuk arrin të shprehë vullnetin e tij nëpërmjet zërit të tij që është sindikata, sepse sindikata nuk është opozit e qeverisë. Sindikata është oponenca e çdo lloj qeverie. Nëse marrim dhe ngrihemi në revolt të udhëhequr nga një parti politike dhe kërkojmë se duam për naftën, për dritat, për ujin, për çdo gjë, për taksat, ngelemi thjesht në një revolt ose në një demonstratë. Pse e them këtë? Këtë e them sepse partia ose opozita në përgjithësi e cila e udhëheq këtë demonstratë ose e thret këtë demonstratë, themi më mirë, nuk ka tagër që tulet me qeverinë për të bërë bisedime se si do ta ulin, sa do ta ulin, ku do ta çojnë çmimin. Pra janë një sër hallkësh të cilat nuk mund të zgjidhen. Ata mund të bëjnë vetëm zgjidhje politike, por zgjidhje për popullin, zgjidhje të cilat kërkojnë ulje dhe bisedime në tavolinë nuk mund të bëjnë. Kështu që ka ngelur tani që njerëzit nuk shohin një dritë jeshile dhe thonë për shkakun që do ngrihemi nesër për gjelbrimin, do ngrihemi nesër për ujin, pse na ngriti energjinë elektrike. Hajde të ngrihemi. Kush do ta ngrihet? Kush do ta organizoj? Kush do flasë me qeverinë? Kush do ulet në tavolinë me qeverinë? Nëse ju kujtohet, opozita. Jo, nuk është opozita, është sindikata që ulet. Nëse ju kujtohet, kryeministri jon në takimin që bëri me kryeministrin italian, ftoi investitorët italian, hajdeni në Shqipëri, tha, investoni në Shqipëri, tha, se këtu nuk ka sindikat. Do me thonë, ne jemi një popull merë si dush, pa da shto fëndoj askënd, sepse këtu mund bësh qatë dush, mund ta këthesh si dush, ndash paguaj punëtorët, ndash mos i paguaj, ndash bëj qatë duj, ndash trajtoj, ndash mos e trajtoj, sepse këtu nuk ka sindikat dhe nuk, edhe e tha më hapët se kaj s'kishtë ku e qote. Më dhënë, ishte një sinjal shumë i keq që tregote se qeveria do të qeverisë në mënyrë mjaft qetë dhe nuk do ketë asnjë lloj shqetësimi për sa i përket të gjitha abuzimeve që bën ajo në rritjen e taksave të energjisë, të çdo sendi tjetër i cili prek në xhepat e shqiptarëve. Dhe me kohë që ndrojmë tek ngjarja e fundit që ka bërë shumë buj, është pikërisht arrestimi i kryebashkiakut Vlorës, zoti Xhika. Si e shihni këtë ngjarje? Nga pikpamja juridike, gjykoj se është një arrestim i palishëm, pavarësisht se organet e akuzës
ka ndryshuar një urdhër arresti, por mënyra e arrestimit është e paligjshme. Është e paligjshme për vetëm arsye pasi është marrë një vendim gjykatë, më sa. Zoti Gjika nuk është person në kërkim. Zoti Gjika nuk është rrezik publik. Zoti Gjika ka një adresë. Zoti Gjika ka një zyrë. Zoti Gjika është në qytetin e Vlorës. Mund të thirrej nga policia. Mund të thirrej nga prokuroria. Dhe Zoti Gjika ishte i detyruar të shkonte në policim, prokurori. Mënyra e arrestimit në atë formë, për mua nuk është thjesht arrestimi i një kryetari bashkie, por është arrestimi dhe dhuna që tregohet kashi një populli. Kryetari bashkisë mund të arrestohet në atë formë, vetëm nëse ai kryen një krim. Dhe kapet në flagrancë në momentin e kryes krimit, kapet aty në flagrancë dhe ai mund të arrestohet, jo mund, po arrestohet dhe i vehen prangat në atë moment. Në asnjë moment tjetër nuk mund t'i vesh prangat në atë formë, pasi ai ka një mandat, gëzon një mandat të popullit Vlorës, një mandat që ka fuqin shumë të madhe, se sa një mandat një deputeti të qarkut Vlorës. Dhe po bëhet pak si rrugë këto lloj arrestimesh. Mund ta nisim edhe tek guvernatori i bankës që u arrestua në atë formë, duke i vajt në zyrë dhe momenti që del nga zyra arrestohet në mënyrë çuditshme. Kam shkruar në atëherë dhe kam thënë që është një arrestim i paligjshëm. Dhe çuditërisht ndodh prap. Dhe nuk ishte se Zoti Gjika kishte tentativën për t'u arratisur apo për t'ikur. Thash nuk përbënte ndonjë rrezikshmëri shoqërore. Dhe ajo që është më e pakuptueshme në këtë arrestim është se Vlora sot gjendet në një situatë emergjente, një katastrofë natyrore, dhe në këtë katastrofë natyrore të arrestosh kryetarin e bashkisë më duket pak absurde. Mos ndoshta duhet të mbulohet një ngjarje tjetër, por iqet vëmendja, dëgjon, po ta shohësh politikën pa dallim, nuk duhet bëj asnjë dallim, po ta shohësh politikën lineare në 25 vitet e zhvillimit saj, do të shohësh që sa herë ndodh një gjë, duhet dalë diçka tjetër. Dhe çuditërisht ne na ndodhin gjërat për rastësi apo për një ngjarje mund të ndodhi si rastësi. Pastaj nuk ka më rastësi. Nëse vrasja e Tan Santos u b në momentin kur ne kërkonim që kryeministri ishte në Gjermani për të bërë një takim, më the, thashë, në takimet me Europën, me këtë, dhe ne do pranohemi këtu dhe do dhe aty, dhe pas e saj në ndodhë një ngjarje, një ditë mas e saj në ndodhë një ngjarje, në qovë se ngjarja tjetër, thashë, fulanit, ndodhë në një moment kur shkohet, bëhet një takim me Merkelin, me kërët e shteteve, dhe ju jepet garanci që ne do luftojmë korrupsionin dhe këtu arrestohet guvernatori bankës i cili ka një mandat shumë të madh se sa kryeministri vet. Dhe në një katastrofë natyrore që i ndodh Shqipërisë arrestohet kryetari një bashkie, nuk më duken se janë kështu thjesht rastësore. Më duket i çiksi më e ndërlikuar, më e sikur vetë shteti po kërkon t'i tregoj forcën apo dhunën kashi qytetarëve. Për mua më rrezik janë qytetarët se sa një deputet, arrestimi një deputeti apo qoftë edhe i Gjikës vetë. Kalojmë tek opozita. Pikërisht opozita ditëve sotme. Pikë së pari, si po drejton Basha?
Basha drejton në mënyrën dhe formën e tij, e cila është një mënyrë e qetë. Paksa mund të them që përdoret stili europian. Por gjykimi im është sepse në Shqipëri nuk mund të përdorim stilin europian të opozitës, kur kemi një mentalitet shqiptar. Nuk mund ndërthuret, dhe më thënë kjo. Shumë e vështirë, ta bëj, është e kundërta e Berishës, e cila, i cili kise kajzim, e cili i mlidhte, e bënte, e lëviste, kurse Basha është më i qetë në edhe në deklaratat e tij, edhe në lëvizjet që bën. Si politik pastaj ka linjën e tij dhe askush nuk mund ta gjykojë në linjë që ka zgjedhur, është e drejta e tij ta zgjidhë linjën. Rezultati jepet në momentin kur bëhen votimet. Organizimi i PD-s si ka shkuar, sipas jush? Organizimi i PD-s. Do flasësh për organizimin e një partie e para herë që duhet të kesh, domethënë, prekësh më shumë strukturat. Unë më tepër kam informacion se si organizohet dhe si po vazhdon organizimi i Partisë Demokratike. Them se defekti kryesor i këtij organizimi është thithja e intelektualëve apo inteligjencës. Pse është defekt? Defekt sepse ka një problem shumë të madh. Një njeri i cili e quan veten intelektual ose njeri i shkolluar e njërin tjetrin e quajmë si dush, ka një problem sepse nuk vjen ai të trokasë derë. Duhet të jesh ti ai që duhet ta thrasësh. Duhet të jesh ti ai që duhet ta thithësh. Duhet të jesh ti ai që duhet ta ofrosh. Dhe ti ofrosh diçka për që ai të vijë këtu, nuk mund të vijë në mënyrë habitore duke kaluar rruga prit se po kthehemi çik po bëhem këtu te PD-ja. Nuk e gjen dot veten, nuk e gjen dot veten një njerëz i tillë. E para, e dyta, mbeten pak këtë zeri asaj që nëse një parti politike nuk mbledh rreth vetes vlerat, kontributet, shumë e vështirë pastaj që të krijohet bërthamën e fortë, bërthamën lidhëse që mban edhe të ardhurit më pas me atë vlerë, sepse vlera gjithmonë ngelet vlerë, nuk mund ta hedhësh poshtë vlerën. Në që se hedhë poshtë vlerën, atëre, si me thënë, është ajo idea, për të qenë i mirë, dhe mund gjithmonë, duhet të jesh i mirë që të bësh i mirë. Poshtë që i mirë, nuk mund të bësh i mirë. Poshtë pat e vlerë, nuk mundesh ta quash vlerë diçka kur ti nuk e ke aty. Nuk ka ndodhur kjo me Partinë Demokratike? Nuk ka ndodhur. Largimi i shumë njerëzve nga Partia Demokratike, emigrimi, çështjet ekonomike, mosgjetja e vetvetes aty, thash janë një sër faktorësh të cilët duhen analizuar. Thash nuk bëhet me një thirrje publike që mund të bëj, qoftë edhe kryetari me ndeshmërinë e tij mund ta bëj këtë thirrje dhe thotë më falni. Gabuam, hajdeni. Po nuk bëhet kështu. E para më falni. Kujt? Ata që janë sallë, nuk mund të kërkosh falje atyre që janë sallë, sepse ata nuk ndodhen. E dyta, duhet t'i ftosh. Po ftesa nuk bëhet publike. Nuk është si puna e saj. Nëse unë bëj dasmë, them hajdeni gjithë ndasmë, asnjëri s'vjen. Po si çove ftesën? Po nuk e ftove dhe ti caktosh. Gjithmonë personalizuar? Më e personalizuar sepse e tillë situata. Thashë edhe njëherë që njerëzit kanë zënë ato pozicionet e veta, gjërat e veta dhe shohin ndoshta edhe punën e vet. Duhet të jesh ti ai që duhet ta ngacmosh, duhet të jesh ti ai që duhet ta thrasësh. Mirë, po si duket
përfaq strukturave, përfaq të organizimit dobët të bazës, se aty fillon, te baza fillon. Mirë po, thash, ai intelektuali e ka shumë vështirë që të të vi ty në atë organizatën bazë. E, është vështirë shumë. Së mund të vi ai tuli nivelin të organizata bazë. Ta thrasim. Mirë po, dhe vetë këta të organizatës, partën nga informacionet që kam, dhe vetë këta nuk i kërkojnë ta njerëz. Nuk i kërkojnë sepse nuk duan që këta të jenë pjesë e kësaj, sepse ato interesat meskine të vogla të ashtu e pëtë i bëjnë njerëzit që... Vetë ju zotë Merkosi, keni pas një ftesë? Jo, nuk është problemi personal. Nuk është troj asnjëherë problemin në mënyrë personale. Nuk është troj në parim. Çka do të thotë që nuk është punë emrash, punë vlerash. Unë them se në Partitë Demokratike duhet të jetë më tepër njerëz që kanë vlera, më tepër njerëz që kanë kontribute. Duke i vlerësuar mënyrat e vlerësimit dhe të afrimit të njerëzve janë të shumta. Por ajo që është kryesorja, këta njerëz nuk vinë trokasë në derë, po si thirrja. Me sa duket, ajo thirrja publike që vetë kryetari Basha bëri, nuk pati efekt. Nuk pati efekt dhe nuk mund të ketë efekt për vetëm arsye sepse një njeri me kontribute, një njeri me vlera, një intelektual nuk vjen dot të bie derës. Atë do dëgjosh do vijon. Atë do ta thrash, do të gjesh mënyrën se si ta thrasësh. Mënyrën se si ta joshësh për të ardhur tek ty dhe për të vjelur të gjitha ato resurse që ai ka. Deri tani, sipas informacioneve dhe që kam unë, nuk besoj se është arritur, domethënë kjo gjë ose është përmbushur, më mi të themi, ajo thirrja e kryetarit në Bashë, e cila e bëri publike para njerëzve në sallë. Pasi ata njerëz që ju kërkoi falje ata si ishin në sallë. Ata ishin, nuk di. Kështu që do ishte më me vend që në bazë të strukturave që ka, dhe t'i vetë dhe detyrë strukturave për t'i thirrur këta njerëz. Dhe t'ishin ata që duhet të afronin, por me sa duket, vetë strukturat, ata që janë për struktura, nuk para ka një dëshirë dhe nuk ka një qef që këta njerëz, këta intelektual të vinë dhe t'afrojnë. Janë ato intereset meskinit të gjithkujtë. Nëse do kishte arritur që ti mbledh tek këta njerëz, unë them se do krijonte një bërtham shumë të fortë dhe një garanci shumë më e madhe që Partia Demokratike do të rivinte në pushtet. Të vinë në pushtet me vlerë, të vinë në pushtet me kontribut, të vinë në pushtet me atë çfarë ka dhe me atë çfarë të tjerëve ju mungon. Nuk është e kollajshme që ta krijosh bërthamën e partisë. Nuk është e kollajshme ta mbash fort atë rreth partisë nëse nuk ke njerëzit të cilët punojnë për këtë punë. Qëndrojmë pak tek është historiku i partisë. Nuk mund ta fshish historikun. Po fshive historikun do të thotë që ke dalë jashtë orbite. Qëndrojmë pak tek zoti Berisha. Çfarë ndikimi ka aktualisht tek PD-ja, sipas jush? Unë pranoj me bindje të plot dhe deklaroj që zoti Berisha ka pasur, ka dhe do të ketë ndikim në Partinë Demokratike. Do ketë ndikim sepse Berisha ka një kontribut 25 vjeçar në Partinë Demokratike. Ka qenë kryetari i Partisë Demokratike. Dhe njëriu që i ka ngritur strukturët, i nje, pa dyshim që është njëriu më kritizer i asaj partije. Nuk mund themi se Berisha dha dorëheqjen dhe ndoli pension. Berisha është në politikë, Berisha është në parlament,
Berisha është në parti. Nuk mundet të pranohet që ose vetëm një miopsi do ta pranonte që Berisha nuk ka ndikim në Partinë Demokratike. Unë gjykoj se Berisha ka një ndikim shumë të madh dhe zoti Basha duhet të jetë ai që duhet t'i vjedhi apo t'i marri në të gjithë atë resurs që ka Berisha, dhe me dhona gjithë atë përvoj, atë mendim që ai ka për drejtimin e kësaj partije, duhet t'ja marri dhe t'a zbatoj. Se sa arrin pastaj Basha ta bëj këtë, kjo është detyre ti, është drejtë e ti, por gjykoj se Berisha do ta ketë gjithmonë ndikimin kash i partisë, pavarësisht se kush është kryetari, është Basha apo dikush tjetër, sepse Berisha tek e fundit ngelet kryetari de facto i partisë për të vetmën arsye, sepse u theqja për 25 vjetësh e asaj partie e ka bërë atë një kryetar nderi, tashmë edhe si kur mos të duan, si me thënë, si mos duan të shpallin, është i shpallur, është një çerek shekulli kryetar, nuk mund të heqësh. Nuk mund të thuash që Berisha nuk ka si lloj ndikimi, sepse u tërhoq dha dorëheqje. Berisha bëri një dorëheqje temi civile, politike, pas humbjes zgjedhjeve, gaboj, pranoj gabimin, dhe u tërhoq nga politika. Nga kjo tërheqje e Berishës nuk pati ndonjë reagim nga të tjerë, të cilët duhet marrin dhe ata përgjegjësitë e tyre. Po Berisha vendosi që të jetë e vet ai dhe vetëm ai fajtori i kësaj. Kjo tregon se Berisha edhe me këtë lëvizje tregoi që Berisha ka një ndikim të jashtëzakonshëm. Pra, nëse Berisha do ta kishte kërkuar që dëgjoni se unë dash dorëheqjen, por bashkë me mua do t'ikë edhe stafi drejtues, pra, gjithë këshilli drejtues i PD-s, atëherë mund të thoshim që u largua Berisha nga pushtet. Po Berisha nuk ja kërkoi. Po ta kishe kërku Berisha, dhe sot po ta kërkoi, ata do largohen. Po gjeti një mënyrë tjetër. Gjeti mënyrën e largimit të tij dhe zgjedhjet një antar, një vot që e nxorën këtë hap që për mua është një zgjedhje e gabuar, megjithatë është e drejtë e tyre ta bëjnë këtë lloj zgjedhje. Unë gjykoj thjesht nga pikpamja politike se si lëviz dhe Berisha pa tjetër që ka ndikimin në grupin parlamentar Partisë Demokratike, në kryesinë Partisë Demokratike, detyrimisht edhe në vendimarrjen që merr Partia Demokratike. Së mirëkosi kemi zgjedhjet lokale përpara. Si parashikoni pak a shumë ato? Zgjedhjet lokale janë një çik test përsa i përket të gjitha ndryshimeve ligjore që ka bërë qeveria aktuale, ndryshimin e hartës, e cila si pas saj kërkon një ndarje të re territoriale, por pa dhënë argumenta dhe arsye të forta se pse e bën këtë. Deri tani kemi dëgjuar thjesht demagogji, absolutisht asnjë gjë reale. Vendosja me forcë e kësaj harte tregon se qeveria ka një, ose të themë më mirë, pozita aktuale ka një synim tjetër shumë më të largët se sa thjesht fitimi i zgjedhjeve. Themi thjesht sepse kërkon një ngjyrim të Shqipërisë dhe një rrugtim tjetër. Kjo nëpërmjet terrorit ekonomik që po krijon dhe njerëzit sa më të varfër të jenë, aq më shumë kanë frikë
dhe se kam frikë për të nesmen, pa tjetër, dhe pushtetja aq më shumë arrin të t'ju vjedhë votën. Kjo është një betejë e cila pikërisht këtu do ta tregoj forcën dhe mundësinë e drejtimit të partisë demokratike nga zoti Basha, sa a do jetë vërtet, sepse është një provë shumë e madhe, a do jetë vërtet kryetari real për të drejtuar këtë fushat dhe për ta fituar vetë, sepse nëse do fitoj, të gjitha kontributet, të gjitha resurset do t'i marri Basha. Nuk mund t'i marri më Berisha, do t'i marri Basha. Por në një rast tjetër. Kalojmë pikërisht të kandidatuar për zgjedhjet lokale, kemi tashmë një kandidatur të kristalizuar, vjen pikërisht nga Partia Republikane, për fjalë për Durrësin, është emri i zotit Agron Duka. Si e shifni ju pak shumë të si zgjedhje? E kam ndjekur edhe deklarimin që ka bërë Partia Republikane, prezantimin që bëri për Durrësin të zotit Duka. Gjykimi im, pamërsi se unë i kam miq, duke fillu që ke kryetari partisë Republikane, e vite që kemi ndetur bashkë, kemi pasur gjithë të visit. Por, gjykimi im është se Partia Republikane goditi në një moment gabuar dhe me kandidaturë të gabume për shumë arsye. E para goditi në mënyrë të gabuar sepse ishte momenti kur Partia Demokratike nuk ka kristalizuar akoma në mënyrë totale do marrë pjesë në zgjedhje apo do marrë pjesë në zgjedhje. Dalja e Partisë Republikane me kandidaturë do thotë që ishim pamërsisht nga vendimi i PD-s, pranoj që do ishte pjesë e zgjedhjeve. Me këtë lëvizje detyrohet edhe partitë e tjera, pastaj se nëse futet një parti quhet sikur u fut opozita, më thash janë lojna politike. Pra në një farë mënyrë sforcon Partinë Demokratike në vendimin marrjen e saj. Në sa për sa i përket kandidaturës, pastaj zoti Duka ka qenë deputet Shijahut, ka kandiduar me të ndjerin Oldashi dhe Kahumë, vjen në Durrës me Partinë Republikane, por gjykoj se populli Durrësit është aq fin dhe aq i intelektualisht i përgatitur sa të kuptoj pozicionet dhe lëvizjet politike që bëhen. Them se Partia Republikane nëse do futeshe vetëm me zotin Duka, nuk mund ta marrë kurrë Durrësin, sepse nuk ka strukturë, nuk ka elektorat, ka 25 vjetë që ngellet një elektorat statik shumë të vogël, dhe duke qenë se zoti Duka ka qenë i krahut Partisë Socialiste, sot vinë në krahun e Partisë Republikane, pra nga ligji 7501, aprovimi ligji 7501, pranueshëm nga Partia Socialiste, tek Partia Republikane, ku thot është ligji më i gabuar. Pamërsisht se gjithmonë e thot vetëm me fjalë, se me vepra ka qenë ndryshe, mos i futemi kësaj bisede. Dhe është shumë e pakuptueshme që pikërisht në Durrës, në këtë qytet, me kaq tradita, me kaq kulturë, të hedhësh këtë lloj kandidature. Do të ishte fatale, domethënë, po ta mendoje, por politika i ka ato që bëjnë lëvizje politike, të cilat duan të shfrytëzojnë thjesht, sepse unë gjykoj se Durrës ka intelektual shumë të mirë dhe shumë të zotë dhe shumë me kontribut më të madh
për dursin të paktën, se sa vetë duka, që Partia Republikane e merë si etalon. Por kjo, nga ana tjetër është edhe mungesa, ajo që thash më parë, mungesa elektoratit, sa edhe mungesa e pjesëmarrjes e intelektualve në këtë parti. Nuk ka dhe detyrohet të hedhë këtë lloj zari, më tepër lum blofin se sa, gjykoj se është shumë më tepër blofin në këtë mes se sa, se ka menduar se Partia Demokratike do ta përkrahë, apo do të thonë, por në një ndërkohë që Partia Demokratike ka njerëzit e saj, ka kontribusit e saj, kanë njerëz që i kanë ndetur në të mirë dhe në të keq, kur i thonë dhafit, kanë njerëz të cilët e kanë ndihmuar, e kanë mbështetur, kanë dhënë gjithçka për Partinë Demokratike në kohën kur Partia Demokratike nuk ishte në ditë hallit, kur i thonë, sidomos pas viteve 97, 8 vjetë që i opozitës ishe skandal, në më thënë, kush e mbanë mëndat dhe periud, ku me zori i gjeshin 5 vjetë që më lidhëshim aty nga Afrika, njerëzit ishin terrorizum, kështu që këta njerëz, në detyrimisht do të, që kanë kontribu për këtë parti dhe që në dursit gjykoj unë i njeh dhe i di, unë themë se do ketë një kandidaturë nga tjetër Partia Demokratike. Nuk do të apërkraj kandidaturën e Dukës. Nga nga tjetër, zotit Daku, pak të më përderisa ka deklaruar dhe ne që përket të rikandidoj së rrishë. Zotit Daku do t'i bëj një ndërë shumë madhë Partisë Demokratike nëse kandidon, për shumë arsye, për të gjitha ato që fanë bartë në bisupe në drejtimin e Durrësit, sepse nga një mandat në mandatin tjetër detyrimisht fillon edhe bjen ai, fillojnë ato klanet, fillojnë intereset e njëri dhe tjetër dhe hikën e euforia e 4 vjeçarit parë, si më thonë, dhe betonizimi që është bërë Durrësit jo në kuptimin e keq të fjalës, por Durrësit duke qenë një qytet historik, një qytet vlerash, kulturash, një kryetar bashkie duhet kishte pasur një vizion tjetër për Durrësin. Duhet kishte pasur një vizion më tepër për një Durrës turistik, por jo thjesht turistik, hajde të bëjmë plazh, por turistik nga pikpamje historike. Durrësi ka vlerat më dhaja. Dhe të vjen keq që është qyteti që njihet në gjithë literaturën botërore, dhe të vjen keq që në Durrës shkullet, unë e them me dhimbje domethënë, sepse atë ditë kur kam parë, kur ka shkullë Shatrivanin në Durrës, më heq pjesë e shpirtit tim, të heqësh historinë e një qyteti. Zoti Daku arriti ta bëj këtë. Me guximin e tij, po arriti ta bëj, nuk e di. Ndërsa këtë zbesoj se e falim. Kalim tek Tirana, si e parashikoni pak a shumë, si beten? Tirana. Jo, Tirana është konglomerat. A prisi njëri kandidim, zotin Bashan? Nuk është problemi se kush kandidon dhe kush nuk kandidon në Tirana. Do kandidoj Basha, apo do kandidoj dikush tjetër që nuk i dije se kush është. E rëndësishme është që si në çdo qytet apo rreth, unë kam thënë që është shumë vonë nxjerrja e kandidaturave. Pra duhet të ishin përgatitur kandidatët, duhet të kishin kohë që duhet të ishin përgatitur, duhet të ishin ekspozuar, duhet të kishin bërë diçka, duhet të jepshin një kontribut tjetër, sepse nëse do ishin si më thënë përfolur, do shifeshin me një sy tjetër, do kërkosh diçka tjetër nga ata, do shifesh dhe vetë kandidati do kishte mundësinë e një fushate më të gjerë se sa ajo fushata 45 ditore e agravuar që fillon media, pra nuk e ke mundësinë për t'i shpalosur se çfarë janë të mira, çfarë janë të këqija. Megjithatë, unë them se deri më tani nuk po del ndonjë kandidaturë e të paktën në nz flasim, jo
nuk del në një kandidatur tjetër përveç Bashës, kështu që nështë a do t'i bi Bashës ta maj barën e Tiranës, ta maj barën e Tiranës për të parë tash edhe një forcën reale të Partisë Demokratike, sidomos në Tiranë, e cila ka shkuar 1 milion banorë. Por kjo hartë prapë i sjell shumë gjëra të cilat janë ato gjërat nën rrogoz, sepse nëse fiton Tiranën, do të thotë se ke një shtrirje shumë të madhe gjeografike, por ke edhe një përgjegjësi më të madhe se çka që janë sot. Duke pasur një kryeministër dhe një kryetar partie, po dhe kryetar bashkie, do ketë prapë një luftë politike shumë më të madhe. Gjithsesi, gjendja ekonomike e shqiptarëve është në atë pikë sa nëse do menaxhohet nga opozita në tërësi dhe Partia Demokratike në veçanti në mënyrë me një nerv tjetër, me një forcë tjetër, gjykoj se do ta fitoj. Në total, zotë Merkosi, si parashikoni? Jo, thash, kam bërë një skenar shumë të keq. Më tepër mua më ndjell ndasia që kanë bërë këta në këtë, pasi është shumë e vështirë ta kuptosh se e zgjidhet një kryetar bashkie, pastaj e mbrohen komunat. Dhe më thënë, nëse marim Tiranë, nëse fiton për doja, a i ka të drejtë të zgjidhet gjithë të mbroj mini bashkijit e më the, thash, komunat e njërën tjetër. Mirë po, nëse fiton në Vlorë, e zemë, në Koqa, në Elbasana, janë shumë pak bashki dhe janë disa bashki pastaj që i lehen, si me thonë meri, se nuk i dua për të rritë numrin në mënyrë artificiale, sepse thashe edhe një herë që nuk kanë dhëndë një shpjegim se ore, pse u bë kjo hartë në këto lloj forme? Kush e kërkoi këtë ndryshim? Çfarë si e ndryshimi i kësaj harte elektorali, ti ligji që ke bërë? Kush është e mira dhe kush është e keqa? Kanë bashkuar zonën në mënyrën më skandalozi, që nuk kanë as lidhje tradite, as gjusore, për ta marrësh nga dialekti krahinor, i lidhin, i bëjnë, i kanë fut në një bashki, i kanë fut... Pra, nuk e... Duket më tepër si një prapasken më e largët, e cila kërkon në mënyrë diktate që të thotë unë do fitoj dhe do ta vendos çdo gjë vetë. Nuk dua të shpreh pesimizëm për të deklaruar që duan të bëjnë një diktaturë demokratike në Shqipëri, sepse drejt asaj po shkojmë, pasi gjendja ekonomike, ashtu si thash, është një gjendje tepër e rëndë dhe nuk ka ndonjë shpresë për përmirësimin e saj, pavarësisht çfarë flitet. Gjendja katastrofike që ndodhi tani tregoj që jemi shumë mrapa në shumë drejtime, jo se në vëndet e tjera nuk ndodhin katastrofa, ndodhin, ato nuk themi se nuk ndodhin, por puna është që tek ne nuk ndodhi thjesht si katastrofë natyrës, katastrofë njerëzore, sepse jemi ne ata që kemi prish pyje, kemi prish lumej, ndërtojmë në për proje, për diga, ku dush, pa kriter, pa gjë. Dhe sot kam filluar që të marrim atë haraçin e
e tyre viteve, normal, por e keqja që ndron që njerëzit ekonomikisht nuk po përballojnë dot jetesën. U premtuan që do hapen vende pune, por vendet e punës nuk mund të hapen nëse ti nuk hap, supozojmë, unë nuk di, në një qeveri apo në një, përveç shkatrimit që kanë bërë gjatë tyre viteve, nuk di që të ketë dalë dhe të ketë thonë, unë do hap këto front pune në filan vend. Do ngrej një punishte, do më bëj që përvozina kombinate normal nuk flitet më, por se edhe ato që kishim i shkatrum, por të paktën thotë që të hap këto punishte, do bëj këto. Nuk mundet të rritet ekonomia e një vendi me call center, me fasonët, të cilëve çuditërisht ju shkojnë nga mrapa me vrap, se do ta bëjmë, do ta kemi. Nuk kemi vendi jonë i cili është një vend bujësor, ka natyra, na ka falë shumë gjëra, por çuditërisht nuk ecim drejt një ekonomie stabile. Kemi një papunësi të papranueshme për frym popullësie që jemi, dhe pjesa e rinis e cila është pa punë, pa gjë. Ka shumë probleme. Në mërkohë që unë të falenderoj që të kisha sot emision nga Ustra. Falenderoj edhe juve që ma dhatë mundësim për të shprehur se do pak ato gjëra që ka nevojë ky popull ti mësoj dhe ti, jo se nuk i din sepse i heq vetë në kurriz, por e ke qarë se nuk po rigjen vetë vetëm për të ngritur dhe i herë, për të kërkuar drejtet e ti, jo për të ringritur në kuptimin e keq, ose e thënien për të përmbysur, jo, për të rigjetur vetë vetën e ti dhe për të kërkuar drejtet e ti, në mënyrën më të mirë të mundshme. Çka do t'i jepte një hov tjetër zhvillimit të vendit. Po. Si duket, kështu është e thënë. Edhe një faleminderit. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Ishim me zotin Fatmir Merkorçi, protagonist i viteve 90. Bashkë miru pafshim emisionin e ardhshëm.